Ne rëfejm, Mirel, një moment vështirë nga jeta në këtë rubrik, me gjitha vajzat që janë pjesë e programit. Dhe kemi parë që në çdo histori të trisht që vjen nga jeta e gjithë secilës prej nesh, ka mbrapa një forcë jashtëzakonisht madhe. Një forcë nga ajo që unë e them në çdo program, të duket sikur për të kaluar një çast të vështirë duhet të jesh vajzë, duhet të jesh grua. Në jetën tënde për të arritur suksesin, për të gjetur veten, ekuilibrat e gjithçka tjetër, mund të ketë pasur një çast që je ndjerë në një moment të dorëzuar, por që je përmbledhur dhe e ke kthyer në forcë atë moment. Një çaste? Sa çaste? Sa çaste sigurisht ka pasur pafund. Sidomos në atë kohë kur unë nuk e kisha aftësinë për të kuptuar që e kisha fuqin brënda vetës për ta kaluar atë çast. E kërkoja atë fuqi jashtë, e kërkoja atë ndihmë jashtë, me përpolitje për të kuptuar nëse ka një shpresë, ka një dritë në fund të tunelit. Dhe kam pasur plot nga këto çaste. Tani ne nuk mund t'i përmendim gjithë, edhe unë nuk është se kam komplekse për t'i ndarë të gjitha errësirat apo zonat skutat e errta të këtyre momenteve. Diçka që unë e kam ndarë në libra, në fjalimet e mia, kudo, kur me jepet, si thua, backgroundi i ngjarjes. Një nga gjërat më të tmerrshme që kam kaluar ka qenë humbja e vajzës time, e fëmijës tim të parë. Dhe nuk ishte vetëm humbja e vajzës, por ishte edhe humbja e vetës, sepse me humbjen e saj unë humba çdo gjë. Dhe ishte një moment i tmerrshëm kur nuk pata më fuqi të marr frymë. Nuk dija as të merrja frymë. Domethënë kjo është diçka realisht është diçka fiziologjike që njeriu duhet të mësoj të marrë frymë. Dhe në ato përpëlitjet e mia për të mbajtur veten në këmbë apo për t'i dhënë fund jetës time, gjë që askush nuk e dinte, mësoj që isha prapë shtatzën, sepse e kam menduar sa herë t'i jap fund jetës, jo sepse humba vajzën, po sepse rash në një moment të mërësisht të vështirë që nuk dija si ta kaloja. Dhe në atë kohë, atje në majt malit ku isha unë, nuk kisha dëgjuar kur as për psikologji, as për mendimet këqija, as për pozitivitet. Dhe këto gjëra nuk ekzistonin, këto gjëra ishin, dhe më thonë, komplet të panjohura. Qërë moshe ishë atërë? Atërë kam qënë 23 vjeqë, diçka e tilë, isha në kulmin e ëndrave të mija për të krijuar dhe thurë ëndra për një vajzë që sa po kisha sjell në jetë. Dhe ëndrat shturën kështu. Dhe gjëja më e tmerrshme gjithashtu ishte që njerëzit rreth rrotull nuk të kuptonin që edhe nuk u vë fajë, sepse realisht asun nuk e dija që kur njeriu humb dikë, është diçka që quhet zi. Do të thonë as çfarë është zia nuk e dija. Dhe pikërisht të gjitha këto faktorë të mbledhura së bashku, gjë që unë nuk i dhia dot emër në atë kohë, sepse isha e paditur, po më çonin drejt fundit. Por si duket, Zoti kishte plane më të mëdha edhe më të mira për mua. Dhe jam mirënjohëse që vetes që nuk e bëri atë gabim fatal. Dhe sot kam në jetë një djalë të mrekullueshëm që është frymëzimi, gëzimi, kënaqësia, dëshira, çdo gjë, kurajo që më jep për të ecur përpara. Dhe me sa duket ai ka qenë fillimi i lulëzimit të jetës time. Kështu që sigurisht më vonë kam pasur përsëri momente të vështira. Një moment tjetër i vështirë ka qenë kur kam qenë në emisionin tënd. Çdo moment që kam ardhur në emisionin tënd ka qenë ndoshta një moment te histori dashurie. Po. Në histori dashurie kanë qenë të gjitha momentet vështira, sepse realisht i kujtoja vetes diçka që nuk e kisha.
sa herë vija te histori dashurie dhe në teori të qaja unë. Por më kujtonte diçka që nuk e kisha. Dhe ndoshta ajo më dha forcë, më dha kuraje që unë ta kërkoj, ta pretendoj, sepse është drejt. Dashuria është një drejt njerëzore që ju çdo njeriu dhe pa dashuri nuk je i kompletuar. Dhe kështu lindi dhe libri Mos e lër dashurinë të ikë më vonë, sepse ajo çfarë vura re, njerëzit zhyten në momente të tmerrshme apo në zi apo në depresion apo në çfarëdo lloj negativiteti, sepse është një gjë madhore që u mungon. U mungon dashuria në jetën e tyre. Pra kur më vini njerëzit në terapi dhe unë mundohesha të gjeja burimin, sepse çdo gjë është shkak dhe pasojë, dhe unë doja të gjeja kush është shkaku. Vetëm më vonë pastaj e kam kuptuar që çfarë do lloj gjëje që më sillnin në tavolinë si bisedë, qoftë jam me ankth apo me depresion apo me frikë apo me pasiguri apo me dhimbje të kokës apo çfarë do lloj gjëje që më sillnin, në fakt çdo gjë sillej rreth mungesës së dashurisë. Një njeri që është i plotësuar me dashuri as nuk ka sëmundje, as e ka Covidi, as i bie as gjë. Prandaj sot më shumë se asgjë vajzat kanë nevojë për këtë plotësimin e dashurisë, sepse ne si vajza jetojmë me këtë energji. Dhe është domosdoshmëri që të dyja gjëra që ke sjell në këtë show flasin njëra tjetrën. Pastaj sigurisht po të hap dosjen do të tregoj pafund momente të vështira, por besoj që kjo ka qenë më të vështirat në jetën time. Kemi thënë mjaftueshëm. Dhe unë vjoj të shijoj në rëfimin tënd në mënyrën se si flet, tregon një gjë nga vetja dhe i jep një mësim. Tregon prap një gjë nga vetja dhe jep prap një mësim. Domethënë ti nuk mund të shkëputesh. Ti nuk mund të shkëputesh nga kjo pjesë, edhe kur ne të kërkojmë të flasësh për veten, ti vijon duke folur për veten, të drejtohesh, të këshillosh. Kërkoj ndjesë, më shkëtyr në port zakoni. Të falenderojmë.